Përshëndetje dhe mirësetet në kanalin tim. Nëse jeni të rinj, unë jam Brikena dhe ju lutem bëni subscribe. Nëse ju pëlqen kjo video, bëni një like edhe më ndiqni në Instagram. Kjo video e sotme është përsëri një DIY. Më pëlqeu shumë rezultati, plus që më ka shpëtuar jetën me gjitha ato varse, tani nuk I kam ngatuara nëpër vend. Shpresoj t'ju pëlqejë dhe juve. Kjo në fakt ishte një mbajtëse për enët e kuzhinës, stik pice, hapse birash, kështu lloj, po që normal që nuk përdoret më se është shumë e vjetruar, dhe prandaj vendosa ta bëj për varse. Tani, duke qenë se varsja është goxha më e gjatë se sa kjo dhe arrin në tokë, këto të dyja shqyr, pjesa lart edhe pjesa poshtë hiqeshin dhe u përpoqa të ndroj këtë tubin. Në qoftë se ju nuk doni ta bëni gjithë këtë hapje, mund ta mbani kaq të gjatë dhe ta përdorni për bërzyluka sepse është e sigurt që do funksionojë, ndërsa për varse edhe me varsen më të shkurtër që kisha nuk është se bënte. Mora si pikë referimi varsen më të gjatë dhe e mata afërsisht se sa doja të ishte I gjatë tubi. Duke qenë se ky ishte një tub I vjetër, ishte I ndryshkur, prandaj fillimisht me një letër zmerile të trashë I hoqa pjesën kryesore më të madhe, edhe me një letër zmerile të holl pastaj në fund bëra akoma që t'i hiqeshin ato si vija, edhe u pastrua goxha. Tubi ishte në fakt pak më I ngushtë se sa tubi origjinal, prandaj lëvizte tek pjesa e poshtme dhe e lartme, prandaj duke parë si pikë referimi tek tubi origjinal ato vija që kishin ngel si shenja derisa hyn pjesa e tubit tek këto mbajtëse të lartë dhe poshtë, e rrotullova me izolant që t'ishte më fiks, duke I vendosur izolant dhe duke e provuar për ta bërë sa më fiks të ishte e mundur. Për shtuar një detaj, mund ta lëni edhe kështu tubin, por unë vendosa t'i ngjisja pipa nga të gjitha anët që t'ishte akoma më lezetshme. Duke qenë se pipi është më I shkurtër se sa ky tubi, e bëra me dy pjesë, fillimisht pjesën e parë dhe më pas mata pjesën që mbeti. Anën e prerë ku e preva unë pipin, e ngjita e lashpër nga pjesa e lartme dhe aty ku bashkohen dy pipat, ngjita pjesën e pipit që ishte sa më e drejtë vet. Unë vendosa ta lyeja të gjithin me Sprite Gold. Më pas mora dhe ca pulla të cilat I lyva me gold dhe I ngjita tek pjesa e ndarjes së dy tubave, për t'i shtuar akoma më shumë detaje, po edhe për ta mbuluar, pse jo. Vendosa një pull ku dy vrimrat I kishte horizontalisht, më pas vertikalisht e kështu me radhë. Ky është dhe rezultati, duke qenë se vetë kjo pajisja e kishte atë lart që rrotullohet, është akoma më mirë sepse mund t'i shikoni gjitha varset duke rrotulluar aty, jo duke lëvizur të gjithën. Edhe duke qenë se pjesa e gremçit ku vendosen varset është goxha I gjatë, mund vendosni dy varse tek e njëjti gremç. Ja një video dhe më nga afër për ta parë më me detaje. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, nëse po bëjeni një like edhe komentoni poshtë çfarë doni të shikoni në videon tjetër. Gjithashtu bëni subscribe që të njoftoheni sa herë hedh video të reja, plus që është falas, nuk ju kushton asnjë gjë, edhe më ndiqni në Instagram. Bashkë do shihemi në videon tjetër.